I mirë këtër tashmë studio të ndërruar zonja dhe zotrinë, vazhdojmë dhe ndalemi në zhvillimet e aktualiteti, do të kemë në lidhje të drejt për drejt gazetarin Glidona Daci në këto momente. Një operacioni madh antidrogë zhvilluar në zonën e Skraparit, janë 23 urdhër arestet lëshuara nga SPAK, me silve 4 efektiv policie dhe drejtori i policisë së Poliçanit. Glidona, të përshëndes. Përshëndetje, Glidon? Përshëndetje, Julie. Cilat janë akuzat dhe a ka emrat njohur mes 23 urdhër aresteve dhe si lidhen dhe implikohen efektivët e policisë? Atëherë, Juli, Prokuroria e Posasmit, pas referimi që ka marrë nga shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesave në 26 qershor të vitit të shkuar, ka regjistruar procedimin penal për 3 vepra penale, kultivimi bimve narkotike, prodhim dhe shitja narkotikve kryer në formën e posaçme atë të grupit të strukturuar kriminal, dhe pastrimi produktet të veprëve penale ose veprimtarisë kriminale. Në fakt, si pas prokurorisë së posaçme nga hetimet cilat ka krye policia gjyqësore e drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit dhe policët gjyqësorë të SHQBA-s kanë arritur të provojnë dhe të mbledhin dokumentacione në përmjet përgjimeve telefonike, por edhe vëzhgimeve në teren, se janë të përfshirë në këtë grup kriminal edhe funksionar të policisë dhe bëhet fjalë pikërisht për Neritan Naskën, shefi stacionit të policisë Poliçan, Klement Zeçon, Bardyl Qelen, Astrid Duron, me detyr punojnë së policie si dhe funksionar publik, shtetasi Edmond Setko me detyr administrator njësis administrative Tërpan dhe Fatos Lamaj me funksion kryeplak i fshatit Qorogjaf. Në fakt, si pas prokurorisë së posaçme, këta persona me veprimet dhe mos veprimet e tyre kanë lejuar që të kryej kultivimi i lëndve narkotike dhe gjithashtu të kryej edhe trafikimi i saj. Në fakt, Prokuroria e Posaçme ka firmosur dhe ka 23 urdhër arreste me të cilat ka marrë në datën 6 janar edhe masat e sigurisë në mungesë në gjukat, ku janë caktuar masë sigurie arrest në burg për Arben Lekli, arrest në burg për Sefedin Dokaj, arrest në burg për Alban Bendon. Gjithashtu mas siguria arrest në burg është kërkuar, është vendosur nga gjukata e posaçme dhe për Fation Beshirin, arrest në shtëpi për Angela Beshirin, arrest në burg është për Selfo Kaposhin, arrest në burg është vendosur për Esmeraldi Kaposhin, arrest në burg gjukata ka caktuar edhe për Zylyftar Zhudrën, arrest në burg është caktuar edhe për Ilia Ballon, ndërkohë arrest në burg është caktuar për Olger Dushën, arrest në burg për Elson Dusho, arrest në burg për Teki Dusho, arrest në detyrim paraqitje për Fuat Dushon dhe detyrim paraqitje për Enver Muçën, arrest në burg për Altin Sulën, arrest në burg për Redjan Shimin dhe detyrim për të paraqitur është caktuar edhe për Ilir Shimin. Arrest në burg është caktuar edhe për Klement Zeçon, arrest në burg për Bardyl Qelën, arrest në burg për Astrid Duron, arrest në shtëpi për Neritan Naskën, që është edhe shefi i stacionit të policisë Poliçan, gjithashtu arrest në shtëpi për Edmond Zotkajn, arrest në shtëpi për Fatos Lamaj. Si pas prokurorisë së posaçme, këta persona të paktën është provuar në 28 episode, të cilët merreshin me kultivim të lëndve narkotike, por gjithashtu kishin krijuar edhe ambientet të posaçme për tharjen e kësaj sasie të lëndve narkotike. Nga ana e prokurorisë është sekuestruar 176 lëndë narkotike e tharë dhe e bërgati për trafikim, ndërkohë që janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale dhe mbi 5.000 rrënjë të lëndë narkotike të llojit cannabis sativa. Në fakt, prokuroria e posaçme ka vijuar hetimet për 6 muaj duke arritur që të zbartë të gjithë skemën se si funksiononin këta persona, ndërkohë që për funksionaret e policisë, prokuroria shprehet se këta persona duke mos ushtruar detyrën e tyre ashtu siç duaj kanë lejuar kultivimin e lëndve narkotike në zonën e Skraparit. Po, ndërkohë një tjetër zhvillim që është shumë i rëndësishëm sepse lidhet me një ngjarje e cila pritet zbardhë dhe plotësisht është mbyllja e hetimeve për atentatin ndodhur në 1 nëntor të vitit 2019 ndaj prokurorit të Durrësit Arjan Ndoj, ku plagos Arjan Ndoj, Aleksander Laho dhe u vra, pra humbi jetën më pas në spital edhe shoferi i prokurorit Ndoj. Cilat janë konkluzionet e arritura nga prokuroria për këtë dosje?
Prokuroria e posaçme pritet që të hënën të komunikojë akuza dy personave të arrestuar, bëhet fjalë për Redian Rajen dhe Ariol Halilajn, ndërkohë që nga ana tjetër duhet theksuar Juli që është ndarë çështja për personin e tretë i cili shfaqet në video duke u larguar nga vendi i ngjarjes së bashku me Redian Rajen, pasi nga ana e prokurorisë akoma nuk është bërë mundur zbulimi i identitetit të këtij personi. Ata Redian Raja së bashku me personin i cili akoma nuk është identifikuar janë larguar nga vendi i ngjarjes pasi kanë braktisur makinën ti Benz ngjyrë gri në fshatin Shkafan të Ishmit. Makinë të cilën si në atë kohë prokuroria arriti në përfundimin që personat e dyshuar nuk mundën që ta dizin duke qenë se pati një defekt teknik përtejse në makinë, u gjetën edhe lëndë djekse. Gjithashtu nga ana e prokurorisë së posaçme janë gjetur edhe gjurmë të tjera ADN-je, por që deri në këtë moment të cilët ne flasim nga ana e prokurorisë nuk është bërë mundur të zbulohet identiteti i personit të cilit i përkasin këto gjurmë të ADN-s. Duhet theksuar që Redian Raja dhe Ariol Halilaj akuzohen për veprën penale, vrasje të funksionarëve publike mbetur në tentativë. Ndërkohë duhet të theksuar që vetë prokurori Ndoja është prehur në atë kohë që nuk ka pasur konflikte, ndërkohë që nga ana e prokurorisë dyshohet se kjo ngjarje të ketë ndodhur pikërisht për dosjet hetimore që ka pasur vetë prokurori nën hetim, por akoma nuk kanë arritur në një përfundim të qartë, duke qenë se dy personat e arrestuar Redian Raja dhe Ariol Halilaj nuk kanë pranuar që të japin asnjë lloj deklarate në lidhje me këtë atentat, ndërkohë që prokuroria e posaçme ka arritur të provojë përfshirjen e tyre në këtë ngjarje nëpërmjet gjurmëve të ADN-s dhe pamjeve filmike të sekuestruara në vendin ku ndodhi ngjarja. Ndërkohë duhet theksuar që Pëllum Muarremi, i njohur edhe ndryshe me emrin Rumi ose i Forti Ishiakut, ky person rezulton të dyshohet të jetë person me precedent penal, por që nuk ka një vendim dënimi dhe një vendim gjykate ndaj këtij të fundit. Faleminderit Glidona. Faleminderit edhe për këtë raportim. Ishte Glidona Daci në lidhje të drejtë për drejtë. Janë zhvillimet më të fundit pra mbylljen hetimet për rastin e atentatit ndaj prokurorit të Durrësit Arian Ndoj dhe gjithashtu lëshohen nga SPAK 23 urdhër arreste për kultivim kanabis në zonën e Skraparit. Mes 23 urdhër arresteve, 4 efektiv policie.